Mimbroma, hapim seancën plenare. Në bazë të nenit 30 regulores kuvendit ju bëjt një orendin e ditës, miratimi proces verbalit seancës plenare datë 25/5/2024, njoftime, diskutime për çështje të evidentuara nga zgjedhësit. Proces verbalin e kene marrë në rrugë elektronike, ka ndonjë vërejtje, nuk ka miratohet. Ju njoftoj se në kuvend janë depozituar një projekt ligj nga Këshilli i Ministrave dhe 4 projekt ligje nisën deputeti. Titujt e çështjeve të depozituara i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqin e kuvendit në internet. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 426 për interpelancë urgjente me Kryeministrin Edi Rama, kërkesa është depozituar nga deputeti Arbi Agalliu. Ju njoftoj se nga ana formale, kërkesa e paraqitur nuk është në përputhje me regulorën. Kërkesa e paraqitur nga Zoti Agalliu për interpelancë urgjente është mbështetur në nenin 96, e cila regulon zhvillimin e interpelancës së zakonshme. Në këtë kushte, kërkesa e paraqitur nuk i përmbush kërkesat e regulorës. Vëjojmë me diskutime për çështjet e evidentuara nga zgjedhësit. E dini, koha e diskutimit është limituar. Vijojmë me zotin Petro Koçi. Faleminderit zonja kryetare, nderuar koleg. Java që kaloi ka qenë shumë e ngjeshur në takimet tona me komunitetin me cilin jemi lidhur për arsye institucionale. Gjatë gjithë javës, unë kam qenë ngarkuar që të takoj komunitetin e kombinatit dhe dua me këtë rast të falenderoj Bashkinë e Tiranës për dy gjëra të rëndësishme. Siç dihet, tërmeti i vitit 19 shkaktoi trauma shumë të rënda, sidomos në atë zonë të Tiranës, dhe që prej asaj kohe deri tani, kategoritë të caktuara qytetarësh presin atë që quhet zgjidhje përfundimtare për strehimin e tyre dhe pajisjen me banesa të reja në përputhje me vendimet e qeverisë. Dua të shpreh mirënjohen për në këtë rast për këtë çështje, sepse është duke përfunduar kompleksi i pallateve që do të shpërndahet kësaj kategorie të kombinatit dhe ndërkohë është e domosdoshme që të ndërhyet në infrastrukturën që shoqëron këtë kompleks që është duke përfunduar, me sa di se afërmi mund të bëhet edhe shorti për ndarjen e banesave në mënyrë që procesi të jetë transparent, të jetë i ndershëm dhe të jetë i drejtë. Çështja tjetër për cilën dua ta falenderoj sërish Bashkinë e Tiranës ka të bëjë me disa ndryrje në infrastrukturë. Siç dihet, infrastruktura e kryeqytetit është përmirësuar ndjesh në vitet e fundit, por ama ka akoma zona lagje, bloqe shtëpish, të cilat akoma nuk e kanë infrastrukturë në nivelin e dur, dhe së fundmi janë bërë disa ndërhyrje në atë zonë që dëshmojnë edhe njëherë kujdesin e bashkisë për çështjet komunitare në të asaj zone. Nga ana tjetër më lejoni që nga kjo foltore të shpreh mirënjohjen për një ftesë që Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet më ka bërë javën e kaluar për një aktivitet që ajo ka bërë një aktivitet cili nuk ishte natyrë politike, por më shumë shkencore dhe nacionale. Ishte një aktivitet i organizuar për të respektuar një figurë shumë të shquar të rilindjes tonë kombëtare si Hoxh Hasan Tasini. Me thënë drejtën, ne kemi dëgjuar shumë për këtë figurë, edhe në shkollë, edhe në ambjente ndryshme akademike apo shkencore, por sinqerisht kam dëgjuar detaje, fragmente nga jeta e tij që me të vërtetë ne duhet na bëjnë krenar. Është vërtet për të qenë të tillë kur mëson se një shqiptar nga Çamëria ka qenë rektori i parë i Universitetit të Stambollit. Për të mos thënë për shumë gjëra të tjera që dëshmojnë aktivitetin e tij si politikan, si shkencëtar dhe si teolog natyrisht,
Por me këtë rast çfarë duhet të them? Ne duhet që të ngacmojmë gjithnjë më shumë komunitetin ton akademik, atë shkollor, universitar, që të drejtohen gjithnjë më shumë figurave të tilla që ngrenë kur kemi parasysh dhe faktin që kemi kontribuar, jo thjesht për një shkencë apo për politik, për interesa tona thjesht shqiptare, por shumë e shumë më tepër. Dhe një figurë e tillë ka dëshmuar se ka kontribuar në një sistem shkencor universitar që prekte tre kontinente. Kështu që edhe njërë faleminderit kolegëve të PDI-ut për këtë ftesë. Faleminderit kolegë. Faleminderit, fjala për zonjën e Dona Bilali. Faleminderit të nderuar kryetare, të nderuar kolegë. Si që dini, kjo javë është dedikuar për zgjedhësit, ndaj edhe do të përcjell disa problematika të mbledhura në njësinë administrative postri, Bashkia Shkodër. Gjatë vizitave me qytetarët, më në fund, jam shumë krenare që shkojmë me kokën lartë, sepse investimet pas një kohë shumë gjatë kanë filluar dhe ndryshimi ka filluar të preket. Ka filluar të preket që me asfaltimin e rrugëve, kërkes e gjithë banorëve, ashtu si kurse edhe në zonat të tjera, si që është asfaltimi rrugës Isaj në njësin Rrethina, në Kiras, në qytet, ndryqimi me led në bulevardin Bujar Bishanaku. Gjatë kësaj vizite kisha gjithashtu mundësin edhe për të njohur me disa problematika shqetësuese për banorët, si që është rasti i Ujësjellësit, ku jemi duke ndjekur në gjitha instancat, për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare këtij problemit. Jam shumë e kënaqur të dëgjojmë që Kalaja e Drishtit më në fund, një projekt i iniciuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, do të transformoj këtë zonë. Numrat ishin mbres lënës, megjithatë situata aktuale në terren nuk e pasqyronte këtë. Ndoshta jo në nivelin ideal të pastërtisë që duhet ketë një atraksion turistik, edhe me disa investime tërsisht të munguara nga ana e qeverisjes lokale, ajo çfarë presin banorët sot të Drishtit, njësisë administrative postri, po edhe gjithë Shkodrës, është optimizimi i këtyre aseteve dhe pasurive natyrore. Në mënyrë të tillë që të tërheqin më shumë turist, grumbullojnë më shumë të ardhura dhe rrjedhimisht kanë mundësinë të mirëmbajnë, por edhe pse jo, të vijojnë më tutje me krijimin e atraksioneve të ndërlidhura, me një qendër jo vetëm pritëse, por edhe ekspozuese, siç është rasti i monedhave nga më të vjetra të ndodhura në zonë. Dua të cek edhe një pikë tjetër, përgatitja për sezonin turistik. Shohim me shumë kënaqësi në Shkodër një situatë krejtësisht të transformuar sa i përket pastërtisë. Numrat e sezonit që lan pas, atë dimrit, janë breslënës, megjithatë punat duhet vijoj me të njëjtin intensitet. Të gjithë operatorët turistik, hotele, restorante, flasin për kapacitete tashmë të porositura për sezonin që nis që nga muaji mars në Shkodër, por jo vetëm, duke vijuar edhe në Bregdet, në Velipoj, por edhe në Alpe, nga Boga, Thethi e Merrau. Së fundi, dua ta mbyll me një premtim tjetër të mbajtur për vendosjen e sinjalistikës horizontale dhe vertikale në Trush, e njohur si zonë, fakt është njësi administrative Bërdicë, apo e thënë ndryshe rruga që përdorin Shqipëria e Mesme, apo edhe shqiptarët e Kosovës në mënyrë alternative për të shkurtuar pak minuta kohë për të shkuar drejt Velipojës. Jemi në rrugë shumë mbarë, jo vetëm deputetët, por edhe gjithë strukturat e Partisë Socialiste janë terren, për të përgatit dhe për të thyë disa rekorde, të cilat në vitin 2023 ishin shumë premis, po 2024 na pret akoma më të angazhuar. Faleminderit. Faleminderit, fjala për zotin Xhemal Qefalia.
Nderuar zonja kryetare, në fakt kjo javë ka qenë një javë e rëndësishme, pasi ka të bëj drejt për drejt me zgjidhjen e hallëve dhe të banorve. Më lejoni që në emër të banorve ta falenderoj Ministrinë e Infrastrukturës që dha lajmin pozitiv për hapjen e tunelit Murrizës. Më lejoni njëkohësisht të them që vendosja e kabinave elektrike në zonën e Murrizës dhe në zonën e Vilzës është një tregusi për kujdesjes që ka kjo qeveri për qytetarët. Nisur për të sill disa nga shqetësimet, jam i bindur që banorët e kryeqytetit e shohin situata reale se si është katandisur këtu. Një opozitë e cila kërkon të gjej të drejta dhe saj për të marrë leadershipin dhe një majorancë që ka problemet dhe saj. Prandaj, të ndëruar qytetar, të jeni të bindur që ne të vazhdojmë të jemi me ju për të përmbushur të gjitha objektivat që i kemi dhënë vetes. Vetëm duke qenë së bashku, do të ndryshojmë dhe do të realizojmë të gjitha objektivat me bindjen e plot që vëmendja dhe përkujdesja e kësaj qeverie të shkojë të çdo qytetar, të çdo lagje dhe të çdo banor. Faleminderit. Nderuar deputet, ju lutem, vijoj me diskutimin. Turp ju vi juve që ndaloni kolegët. Ju që e dini që jeni të përjashtuar dhe pengoni kolegët tuaj të ndjekin sallën. Juve t'ju vi turp. Ju lutem, jemi në seancë për diskutuar për problemet e zgjedhjeve. Atëre, ju lutem, fjala për Zotin Etjen Xhafaj. Mund të flisni nga vendi, zoti Xhafaj. Jo, nuk provokoj, po vazhdoj me seancën. Ju po provokoni. Të nderuar qytetar, ne nuk na vjen turp të flasim për problemet tuaja që janë ato për cilat ne jemi zgjedhur dhe për cilat qëndrojmë këtu sot. Për të folur jo vetëm për hallë politike, por për të folur për ato që janë zgjidhjet që duhet sillin për ju. Për ato projekte që nuk arritën kurrë të diskutoheshin këtë sallë dhe që do të ndryshojnë fytyrën e Rogozhinës për shkakun, që nga autostrada blu tek Hekurudha Durrës Rogozhin, nga vijimi i zjerimit të korridorit 8 tek rruga Peqin Elbasan që do t'i bëhej dhe sigurisht nga Kashar Lekaj. Investimet publike, projektet e mëdha që ndiqen nga projekte të vogla. Dhe ndërkohë nuk më vjen turp të flasë për atë situatën e pa precedent të Kavaj, për atë situatën që ka hedhur mbi 300 veta në rrugë, sepse hatmarja politike është kryefjala sa herë që përballeni me atë që kërkoni me kaq ngul me pushtetin. Dhe të njëjtët që në fushat flasin që do mbrojmë këtë apo atë dhe shqetësohen për hallet e qytetarëve, kanë bërë sipas raportit të komisionerit për administratën publike 103 shkarkime të pavlefshme, të palishme, 100 punësime të palishme dhe 8 shkarkime tërsisht të palishme, të cilat janë vepra. Nuk na vjen turp se do të vazhdojmë të jemi pranë këtyre qytetarëve edhe në kohën e hallit dhe kur duhet i ndihmojmë dhe t'ja zgjidhim hallin e tyre. Ne themi dhe flasim për shpresë, po shpresë do flasim. Kur sa herë jeni aty kur kërkoni t'jeni, i ktheheni t'jeni zakon.
Si shtoshte Hegeli, ajo që mësojmë nga historia me ju, është që nuk mësojmë kur nga historia. Faleminderit. Kolegët e opozitës, nuk dëshironi të flisni për hallet dhe shqetësimet e qytetarëve. Vazhdoni me lojën tuaj, herë duke penguar njëri tjetrin, herë duke penguar fjalën këtu për të folur për hallet dhe problemet e qytetarëve. Këtu seanca mbyllet, seanca e radhës 2 njoftore.